Do të lidhemi live me gazetaren Ismet Kallaba në Mal të Zi për të folur më shumë për këtë ngjarje që tronditi vendin fqin. Përshëndetje zoti Kallaba. O, përshëndetje nga Ulqini. Kryeministri i vendit Dritan Abazovic tha se të shtënat ishin një tragjedi më e rëndë se çdo tjetër në kujtesën kolektive të malazezëve, madje të bërë të ditur se qeveria e Malit të Zi do të shpallë 3 ditë zi e lidhur për ngjarjen e rëndë përgjatë ditës së shtunë. Dje ka pasur edhe një reagim të policisë që shpjegonte ngjarjen dhe veprimet e institucioneve. A mund të ishte shmangur kjo ngjarje? Po, sa i përket pyetjes suaj, është pak e vështirë të themi dhe nuk mund të thuhet në mënyrë të prerë në qoftë se do të ishte shmangur apo jo. Të dhënat në fillim ditën e premte, me njëherë pasi që ka ndodhur kjo tragjedi ose kjo masakër, kanë qenë të pakta, megjithatë më vonë kanë filluar të dalin të dhëna pra fakte lidhur me personin i cili e ka kryer pra masakrën, ai pra një 34 vjeçar, siç e thashë edhe siç e theksuat edhe ju në kronikën paraprake dhe që kohë së fundit ka shfaqur disa probleme. Tani kanë dalur disa informacione që ai ka pasur edhe një ka kryer edhe një tepër penale para disa muajsh pasi që ka sulmuar një punojnës apo një kolegun e ti aty ku ka punuar, pra në parkun kombëtar Volçen ku ka punuar, dhe kurse pra ka pasur edhe ditën që ka kryer krimin, ka pasur edhe përshkuar për të vizituar te mjeku, ashtu që të gjitha këto pra janë, si thush, janë disa fakte që tregojnë se organet ose institucionet përgjithse i kanë pasur disa të dhëna të cilat të kemi të bëjmë me një person, si thush, problematik ose një person me precedent penal. Dhe nisur nga kjo edhe mund të thuhet, por nga ana tjetër, si që dini, ngjarjet e tilla është vështirë që të shmangen, edhe vërtet kjo është një ngjarje pa precedent, një ngjarje që nuk ka ndodhur në historinë më të re të Malit të Zi, por edhe më herët, sepse edhe në luftë sikur të vriten 10 ose 11 persona është një humbje e madhe, jo më në një situatë të përditshme ose situatë normale. Ju përmendet pak më parë disa detaje lidhur me shëndetin mendor të personit cili ka kryer këtë masakër, por edhe një vepër penale të cilën e ka kryer para disa ditësh. Këto informacione kanë ardhur nga familjarë, të cilët e kanë bërë të ditur dhe kanë treguar për gjendjen e tij shëndetësore, apo janë të dhëna të cilat policia e ka sjell pasi ka ndodhur kjo masakër? Kush është informuar? Policia vetëm dje ka dalë me një deklaratë, zyrtare, ka pasur parëmbrëm në ditën, pra ose natë ditën kur ka ndodhur kjo masakër, policia në një farë mënyrë kanë gurruar dhe nuk kemi pasur me njëherë informacione zyrtare, dhe pastaj drejtori i përgjithshëm i policisë ka dalë me një video mesazh, kurse dje kemi pasur një deklaratë për shtyp të policisë e cila e ka treguar ose ka sqaruar në detaje se si ka ndodhur ngjarja. Ndërkohë që këto të dhëna për të cilat on pola më përpara ose që i përmenda kanë dalë pra qoftë nga kolegë të autorit të vrasjes, nga fqinjët e tij apo nga të afërmit e tij, sepse ai ka vrar, pra ka vrar fqinjët e vet, por ka vrar edhe disa të afërm, edhe dajen me sa di, siç thonë në media malazeze, që kjo do të thotë që ai ka qenë një person që kur e ka kryer aktin, pastaj ka vepruar në mënyrë si thosht të pavetdijshme dhe të pakontrolluar dhe ka shtën mbi këtë që i ka dal përpara. Po më përpara të një vepër të cilën ai kishte kryer më përpara, është marrë ndonjë mas për të? Keni informacion për këtë? Ka qenë një proces gjyqësor, unë më tepër kam dhënë nga mediat malazeze, atë që kanë shkruar këtë ditë mediat malazeze, apo kanë reportuar mediat malazeze, se ka qenë një proces gjyqësor, por vendimi nuk ka qenë akoma, nuk ka qenë i plot fuqishëm. Dhe
shifra dhe institucionet si thush nuk kanë marrë ndonjë mas deri në momentin e kryerjes së krimit. A mund të themi që në një farë mënyrë institucionet kanë qenë pak neglizhente lidhur me këtë person që edhe më përpara mund të konsiderohet si një person problematik dhe nuk ka qenë në vëmendjen e duhur nga institucionet përkatëse? Po, siç e dini derisa deri kur nuk ndodh diçka gjërat rrjedhin dhe sigurisht që ka edhe lëshime, ju e dini në të gjitha vendet në Ballkan Përfshirë dhe Malin e Zi, institucionet e sistemit nuk është që funksionojnë aq mirë siç funksionojnë në vendet e tjera ose në vende me demokraci më të zhvilluar dhe vetëm pasi që ndodh diçka atëherë ne në një farë mënyrë edhe kujtohemi ose se institucionet e sistemit nuk kanë vepruar siç duhet. Dhe në këtë kontekst mund thuhet edhe kjo që ndoshta pasur edhe neglizhenca i përket institucioneve të sistemit dhe sikur ato të kishin ndërmarrë ndonjë veprim edhe sikur pra të kishin vepruar ose pra do të kishte mundur që të parandalohet. Por duhet thënë që të gjitha këto janë në suazët e hamendësimeve pasi që ka ndodhur ngjarja dhe tani ne mund të flasim vetëm për supozime ose hamendësime, por si thuash nuk mund të flasim për diçka si thuash në mënyrë të vërtetë. Po lidhur me këtë gjë që ndodhi, me këtë masakër, me vrasjen e këtyre personave, a dihet nëse personi në fjalë kishte komunikuar më përpara me dikë apo një mesazh ka komunikuar nëpërmjet mesazheve me një person të cilit i ka shfaqur që ka probleme apo një sjellje të ndryshe, sikurse është cituar dhe nga ana e policisë? Ka arritur të komunikojë me dikë? Duke referuar sërish media malazeze atë që kanë raportuar, ishtë thënë që për personi cili ka kryer krimin, ka shfaqur shenja tërheqje, pra një lloj tërheqje ditët të fundit ose kohës së fundit, edhe një lloj mos komunikimi me fëmijët e vet. Ka dhe disa teori tjera se i ka akuzuar qoftë për se janë duke i bërë magji, qoftë atë që i ka vrarë pra familjen ose femrën që ka vrarë edhe dy fëmijët e saj, por edhe të tjerët, pra që do të thotë që tregon që ka qenë në një gjendje të rënduar psikologjike dhe sigurisht që në një farë mënyrë edhe e ka planifikuar, do të thoja më përpara edhe atë çfarë ka bërë. Kjo ngjarje, kjo masakër e Malit të Zi është një ngjarje e cila nuk është dëgjuar nga një vend si Malizis, domos në dekadën e fundit, mos të them në dekadat e fundit, ashtu sikur se është shprehur edhe kryeministri i vendit. Por ajo që doja t'ju pyesja është që pas kësaj ngjarje, duke qenë se tashmë vera është dhe sezon turistik, a ka ndikuar që edhe turistët të largohen, ka krijuar një farë ankthi te ata, një moment që ata të panikosen, të largohen, si është parë situata dhe në zonët se tin ku ka ndodhur dhe ngjarja? Unë mendoj që nuk ka pasur ndikim të drejtë për drejtë, sepse por sigurisht që ka pasur ndikim të tërthort, ka pasur sepse vetë fakti që janë shpallur tre ditëzije, vetë fakti që nuk kemi në për lokale, nuk lejohet muzikë, për shembull, nuk lejohet të lëshohet muzikë dhe nuk lejohet pra nuk lejohen festat e tjerë, sigurisht që ka pasur, por kjo nuk ka ndikuar në por ka ndikuar në opinionin malazez. Është një ngjarje që vërtet ka tronditur të gjithë Malin e Zi dhe pavarësisht polarizimit të skenës politike në Mal të Zi, po thuaj se të gjithë janë solidarizuar, qoftë nga pozita, qoftë nga opozita. Duhet kemi parasysh që krimi ka ndodhur në një qytet, pra kryeqendrën historike të Malit të Zi në Cetin, një qytet i vogël, një qytet që në qoftë se e krahasojmë edhe me Ulqinin nga Jamon, është një qytet edhe me i vogël, se Ulqini është një qytet ku
çdo njëri e njohin njëri tjetrin, është një qytet i cili jeton në një harmoni të plot, është një qytet i cili është simbol edhe i malit zi, po edhe i pavarësisë së malit të zi, së ripërtritjes së pavarësisë së malit të zi, dhe sigurisht që është ngjarje që i ka goditur të gjithë, dhe të gjithë janë si të thush në heshtje këto ditë sa i përket këtij krimi. Faleminderit zoti Kallapa për përditësimet. Faleminderit juve.